Se mos kisha qenë unë këtu, ti s'kish njohë kërkush hiç. Jo, a? Jo, vallaj. Faleminderit që ja. Pasto, fund nuk hup kurr, edhe fiton vërteti. Ti e ki hup fytyrën tone, Unë i dhe vërteti, as ti që ki hup ki me tana. fitu, Se s'ki ty me e, fitu. ti kur dalësh jashtë ki me pa, shumë sende. Çka ka me pa, Ki me pa vetë, sa Çka ka me gazeta pa? shkujnë. Unë mendoj që Labi është një njeri shumë i dobt, i cili duhet me pa tjetër me të prek në plagë të vjetra ose aty ku realisht nuk bën me të prek, për me ndi veten të fort. Ti nuk ka ishe vlla, ti u keshe. Ah, Ti as lot s'ki pas. Ti je të më fol mu për Qa po histori më kesh? temen. Kush je ti me po do piskat me mu? dit për Kush mu je ma ti me shumë, piskat Çka mu? kum përjetu une. Na, kush je ti? Kush je ti me Nalu, piskat mu? Ka qef me kriju një reagim prej teje, pa marrë parasysh a e din që është tu e lindu dikon me plot dia jo. Nuk e ki drejtën ti me prekin histori temen edhe me ditë se sa shumë kom vujt e sa Nuk i qaj, shumë nuk nuk kom qaj, vujt. nuk kesh. Labi, kjo është pasojë e një traume. Shiko, ne jemi në pikë loje. Edhe unë, kur pesho që po viktimizohet shumë, po qanë shumë, loja e saj, deri tani që e kam parë, nuk ka bërë lojë, nuk ka pas lojë. Loja e saj ka qenë Klodi, Benita, Eliona. Klodi, Benita, Eliona. Ti nuk ke guxim mu largu prej ti. Moment se ti, edhe kur largohen këta dy, ti s'ke lojë mo. Kur s'ki dhon lojë, më vjen shumë keq. I vetmi person që i mendoj që ka arritur deri këtu, që nuk ka bë lojë, ka bë vetëm historia e saj. O Labi, ti je babi dy fëmijëve, mu po vjen sinqerisht shumë keq për ty, që ju drejtosh një vajze që është ma e re në moshë, si djali jot i madh. Që je imazhi më i keq i kishim shqiptarisë 16 vjet duhan me tregu këtë botën që shpie duhani. Motrën se ki, e ki ofendu motrën, ja ki ofendu çikën, a je ti ajo? Ki nevojë ti mi dit, a more vesh? Thjesht është një njeri që nuk ka shumë empati për dikon tjetër. Kërkon falje për sy e faqe, sepse nëse dikush e ndjen një kërkim falje dhe kërkon falje nuk e përsërit njëjtin gabim prap. Normal se Kërkush krejt ka kena trauma. histori, krejt kena Kërkush ka bagazh. trauma. Unë jam shumë e krenare me Kërkush krejt ka çka që trauma. kanë kalu sfida Vetëm ti t'rona ke dhe ja kanë trauma. dalë. Vetëm ti ke Bravo trauma. ju kohë Bravo. krejtve, ju vetë Vetëm tyve, ti po ke krejt edhe trauma. ata që janë jashtë. Vetëm ti Unë ke jam trauma. krenare me krejt ata që i kanë kalu sfidat e veta. Labi më sulmon të pika e njëjtë gjithmonë sepse e din që e më dhem. Edhe plus, me mujt, s'guxon njeri me shku tualet, shkon brapa këtina. Me mujt me shku gjakuzi, shkojsh brapa. Jakna, këret i veshish këtina. Çka, kapu për këto? Nuk Ti je, ka, nisja për ty qaj, nuk ka. nisja viktimizohu. Ti për Ti ty je nuk ka, false, ti ka për fake, veten tënde fake. që vjen në Ti këtë je pikë me fake, i thonë mu këto ti je sene. fake. Kjo është Labi. Mos Që ti që shpif. kjo në bik, Mos ti shpif. nuk i meriton. Benitën a i kiton, i ki çu kom. A i kiton Benitës. I kom A i kiton. Po, i kom A i thonë, kiton. ja kom thonë një fjalë keqe, Po, edhe kom di keqardhje, Qysh kom ke kërku sharë? falje. Që publik i dashur, kjo ndrysh prej që, që teje. ju e njofni që është ma i mire. A i kiton? A i ki Ndrysh shajt, prej a i kiton teje. për motrën e Eltonit, për çikën e Tonit, për fëmijët e Tonit. A i kiton? Po jo. Një sekond. Po jo. Unë këtu mrena, Po, jam marrë jo. se Eliona, Më fal, edhe po, çdo njeri jo. bën gabime. Po, jo. Ndrysh prej teje, unë di Cile? keqardhje dhe nuk i bëj më. Je Këtu jam GPS-i të mësu, Klodit, unë jam GPS-i po tu, Bigu për po jam mosh, largu mi prej shku. Klodit, O, Labi. edhe je tu shku pishin me Klodin, jakrën e Klodin, po anë pun s'guxon murë kërkush te Klodi afër Klodit, Pse? po afër aty afër Klodit. Pse nuk guxon mu? A e din që ka një gru, një feju, a e din që ka një të Po, e dashur ti, një a di fejume? që në Klodin e Se ka do me prish njerin E me ti, fejumen, a e se? din- Qysh vajzat tona, duhet me t'djel ty, duhet me t'shiku ty, ku ti e tu prish një qift. Normal që më vret, se Labi është ai që më thot mu femën pa moralshme, ti si shembull për mu njek. Janë fjalë të rënda, po në prapë se prapë mendoj që Labi nuk është kërkush për me ma caktu mu moralin. Shqiptar duhet me kuptu që ti e tu Çka prish jam tu një e prish qift, një qift? Klodin me fejume. Normal që kur kush nuk ndihet mirë, kur dikush vjen edhe thot ti ki mu njoft si dikush që hen në mes një çiftit, sepse realisht nuk është ashtu, këta nuk e kuptojnë një gjë. Unë me Klodin jam në shoqëni njëjtë si edhe me Lundrimin. Eliona nuk Edhe ma nuk e lejoj përgjithësi për kërkon mu lidhjet afru. jashtë, ajo As është mi pjesa e afru, Klodit. Se gruaja jeme është thonjë Mu nuk po e jap vjen shumë gruas keq për ty, edhe për analizën Kjo është tonë Eliona. të dobët.